Ulërima dhe të bërtitura në Big Brother VIP, çfarë po ndodh? Egla do të ishte banorja e parë në historinë e Big Brother në Shqipëri, që do të skualifikohej dhe do të izolohej në një dhomë të quajtur dhoma e bardhë, por që pas dy ditësh pjesë e kësaj dhome do të bëheshin edhe dy banorë të tjerë, Ilnisa dhe Meritoni. Prej dy ditësh tashmë Egla, Ilnisa dhe Meritoni janë duke qëndruar së bashku në dhomën e bardhë. Ku ashtu si po shikohet situata mes tyre, vazhdon të jetë akoma shumë e tensionuar dhe me debate dhe ofendime të pafundme gjatë gjithë kohës. Por një skandal po çarkullon së fundmi në një video, ndërsa dëgjohen disa të bërtitura nga dhoma e rrëfimit. Në momentin që Ilnisa dhe Meritoni hyjnë nga oborri, dëgjojnë ulërimat, ku ngjason me zërin e Eglës dhe shtangën tek dera. Ndërkohë që kuptohet me vështirësi se çfarë thuhet. Duket sikur Egla thotë se nuk mund të jetoj në prezencën e Ilnisës dhe Meritonit. Me sa duket, Egla nuk po arrin të përballoj dot presionin e jetesës mes dyshes, si dhe konfliktet e shumta që ajo ka pasur me dyshen.